Në fakt, Partia Socialista e ka shprehur shumë kohë me parë, ma dje ju ju kujtojë si që jeni gazetar me përvoj, që ne kryuan veçanti dhe një, një ministri të veçan të dretuar nga Zoti Majko, pikërisht për t'i paraprirë votës e emigrantëve si një e drejtë kushtetu se është do shteta si shqiptarë, pa vendbanimit të tyre që që në këtë kontekst pa tjetër që Partia Socialiste do diskutoj në Komisionin e Reformës Zjedhore, antarit cilës që jam edhe unë, dhe do marri vendimin e saj, kuptohet, duke diskutuar dhe duke marrë dhe mendimin e antarve tjerë të Komisionit të Reformës Zjedhore, të cilët janë njoftuar për zhvillimin e këti sezoni me datën 19, ditën e premte, është njoftuar që i Komision do të ristartoj sërisht punën për të diskutuar një nga një të gjitha qështet të cilët ka në kompetens dhe një juridikcion këj komision.